Sapo ka dalë deputeti i Partisë Demokratike Flamur Noka në konferencë për mediat. Pengmarsin dhe Pengun si dy persona minues të pluralizmit dhe demokracisë në Shqipëri, data 8 janar e dëshmoi këtë qartësisht. Me datë 8 janar, shqiptarët, por edhe ndërkombëtarët pan që bunkeri i krijuar në selin e Partisë Demokratike nga Pengu ishte i autorizuar dhe i ideuar nga Pengmarsi. Arsyeja vetme ishte dhe është pengmarja e opozitës dhe në këtë mënyrë kontrolli i demokracisë ose vdekja e demokracisë Shqipëri. Tek ngjarja. Pra, ne sot me urdhër të Pengmarsit isha i thirrur në prokurori për një protest legjitime, demokratike dhe më paqësoria e zhvilluar ndonjëherë. Çfarë secili zoti nuk ka se ndajush ka një hetim në gjendje të lirë. Një kallëzim që është bërë nga policia në gjendje të lirë. Për cilësinë në cilën thirrem duhet i pyesni urdhruesin që është Edi Rama dhe pastaj të tjerët në radhë. Unë sot i bëra thirrje prokurorisë të hetoj për një mashtrim publik që Pengu ju ka bërë shqiptarve dhe ndërkombëtarve me datë 18 dhjetor duke sajuar numrat të gënjeshtërt, duke mashtruar për gjasme 5.004 delegat, duke gënjyer dhe mashtruar edhe ndërkombëtarët dhe duke falsifikuar firma pasi në 5.004 emrat që Pengu ka lexuar shqiptarve si delegat ka dhe të vdekur, ka dhe njerëz që nuk ekzistojnë fare. Sot i bëra thirrje prokurorisë të hetojë edhe dhunën e ushtruar barbare nga policia mbi demokratët në shtëpinë e tyre, i bëra thirrje prokurorisë që të hetoj edhe një zjarvënës si Spartak Braho, i cili përhap terror dhe panik, duke sajuar dhe inskenuar lajme dhe trile, si kundërse i kam bërë thirrje prokurorisë të hetoj edhe Sokol Bishgën, një krye bandit në uniform që ushtroi terror mbi demokratët. Asgjë, as thirrjet në prokurori, as dhuna e pushtetit dhe e bandave nuk ndalojnë dhe nuk do të ndalojnë vullnetin e demokratëve. Shteti dhe pushteti duhet hetojnë Pengun dhe banditët me cilët ai e kishte mbushur shtëpinë e Lirisë. Shtëpia e Lirisë është shtëpia e demokratëve dhe nuk mund pranonin demokratët që ajo shtëpi të uzurpohej nga një i shkarkuar Peng dhe nga mercenar dhe bandit. Zoti Noka, për çfarë pyeti konkretisht prokuroria gjatë ditës sot, me duke se u qëndruat për gati 2 orë? Të gjitha këto janë pjesë e diskutimit dhe e pyetjeve me prokurorinë. Zoti Noka, një pretendim paktën nga pala tjetër është që disa deputetëve dhe ato personave që ishin në mbledhje u rrezikoi jeta. Ai kishte parashikuar një gjë të tillë nëse do të kishin mundur të kishin. Absolutisht, janë po ata, të cilët dolën dhe ju thanë ju dhe nëpërmjet jush gjithë shqiptarve se në selin e Partisë Demokratike thjesht po bëheshin brandime, mohuan blindimin, pra janë po të njëjtët mashtrues, po të njëjtët gënjeshtarët pas kupull që kanë gënjur shqiptarët dhe ndërkombëtarët në këtë gjatë dy kohëve, ata që po thonë. Çfarë do kishte ndodhur nëse do kishin vajt protestuesit e zyra? Protesta siç e pat ju, ishte më paqësore që është zhvilluar ndonjëherë. Asnjë polic i sulmuar apo i dhunuar apo i plagosur. Asnjë, as mercenarët, apo as deputetët e antarët e këshillëtarë që ishin brenda në cili, nuk është as i sulmuar, as i dhunuar, as i dëmtuar. As një gjam makine nuk është tyrë, pra protest më civile dhe më qytetare se kjo, as ka parë, as ka për të parë ndonjëherë këtu. Pra mund të ndodhte nëse ato protestuesit do të kishin shkuar deri te protestuesit do të shkonin dhe do të nxirrnin në mënyrë më paqësore Pengun që mbante Peng shtëpinë e Lirisë,
së bashku me mbrojat njërzore që a i kishte futur dhe së bashku me mercenarët. Me që toni ka pas njërës armatosur, nuk ishit frikë se mu s'kishte një përplasi armatosur atë ditë nëse... Ajo që keni parë ju dhe ka parë çdo shqiptar, qofte dhe ndërkomtar, është se në këtë protest nuk ka patur asnjë person të armatosur, asnjë demokrat nuk ka patur armë. Arma e vetme që kishin demokratët me vete ditën e protestës me 8 janar, kanë qenë tesërat e Partisë Demokratike. Jo, flas në Selin, prandaj nuk kishte çfarë që keni, kishte të njerëz të armatosur në Selin, nuk kishit sigurisht do të nuk kishit frikën e një përplasje? Demokratët nuk e njohin frikën. Aq më tepër kur shkojnë në shtëpinë e tyre. Në rast se Pengu merr mercenar dhe mendon se do të kërcënojë demokratët, kjo nuk mund të ndodhë më. Zoti Noka, ka mercenar, do ta zbardhë prokuroria po ose jo, por zoti Basha nxjerr disa video, një prej cilave ju nxjerr juve si organizator një grupi për të sulmuar. Na lejo t'ju pyes, si do ta merrni Selin? Nuk ikën zoti Basha, policia nuk ju lejon, gaz do të sjellës, truproja, si do ta merrni? Në Arsen. Nuk durohet ajo. Si do e merrni? Arsen. Ne po flasim për demokraci, Arsen. Në një demokraci, vullnetin e shumicës, vullneti shumicës ai që prevalon mbi gjithçka. Është vota. Ja, nuk e vullneti njef. Shumicës. Nuk e njeh ai votën, edhe kuvendin tuaj. Nuk e njeh. Jo. S'njeh votën. Jo.